Ashtu si edhe në sezonet tjera të pjesëmarrjes në Kupat e Europës, edhe për këtë edicion, Vllaznia e futbollit të femrave vazhdon të përforcohet me element cilësor nga jashtë. Ditë më parë, presidenti Lazar Matija bëri të mundur të sjellë në skuadër 4 blerje të reja, 2 amerikane, 1 kosovare dhe 1 malazeze. Futbolliste këto që sipas kapitenes kuqe blu Esmeralda Franja janë ambientuar shumë shpejt me ekipin. Mendoj se jemi një grup i mirë, presidenti ka bërë disa blerje, edhe mendoj se po marrim përgatitjet fizike mjaft mirë dita ditës. Siç dihet, ne ndër vite kemi pas lojtare të huaja në ekip, edhe besoj se i kena mirë prit mirë. Mendoj se edhe po shkrihen me ekipin mjaft mirë, edhe dita ditës po kuptohemi me njëra tjetrën, edhe besoj se ato ndihen mirë në ekipin tonë. Me formën shumë të mirë sportive që po kalon skuadra, por edhe me ndihmën e tifozëve që pritet të mbështesin në ndeshjet që do të zhvillohen në Malin e Zi, Franja beson shumë se Vllaznia do të kualifikohet në turin tjetër evropian. Për herë të dytë kemi fat, sepse edhe vjet kemi ra në një grup me 3 ekipe, kemi dalë direkt finale edhe vjet, edhe simjet na ndjeku një njëjti fat, edhe mendoj se jemi shumë të lumtura, sepse na ra direkt në finale, por nuk duhet ta nënvlerësojmë. Nuk duhet t'i nënvlerësoj ekipet tjera, sepse asë një ekip nuk është i lehtë për ekipin tonë. Shumë afër Shkodrës mendoj se tifozat do vinë të na ndjekin edhe do të kemi më shumë mbështetje nga ata. Synimi jonë i vetëm është vetëm kalimi i turit. Ndërkohë sa i përket mërkatos, burime zyrtare pranë klubit të futbollit të femrave Vllaznia, bëhet e ditur se ajo është e hapur dhe se deri nga fundi i javës, pritet të nënshkruhen për llogaritë të Vllaznisë edhe 2-3 futbollistë të tjera cilësore nga kampionatet e huaja.